Përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Njomza, edhe rinori a pet sot, ka me hongër një prank. Pe provoj, edhe që sosh qaq lek që ku mbu prankin e kalun, po pe provoj më ka orë një ide e re shka muj me bo. Edhe ideja, për ju kalzoj fill shka ka mu kon që une me një Instagram fake du më shku rinorit në Instagram, që ka Instagramin e vetë, se kem kopëllër në, edhe Rinor Kastrati. Edhe pishkruj e ta këqyrim që shë reagon Rinore, a ja këthen, a ma këthen, a si ja këthen, ta këqyrim, se une zbesoj që ka me lidzu heq, u dol me shok e që ta pe shfridzoj rastin që tash, edhe pishkruj që tash, sa jo të minu që jem të bugati, si doj me dol mas nej, kur të këthehet, edhe ta këqyrim a pja këthen. Apja këthen, apu ma këthen, po nej, se fakt që ashtu i bjen. Okej, e kum qenë një Instagram fake, e kom e bo një screen record kur t'i shkruj Rinore. E ka emrin Flora Berisha, që kjo account, edhe i kum morë do foto, i kum morë do foto për internetit. Edhe në profil e kum qitë një qik me flukt kafta, e bukër. Edhe ta këshyre me apja këthen Rinore. Edhe kum shku që dhe me kjo banon në Zvicër, Switzerland, dhe kum bu këto. Edhe ta këqyrim që ta shti. Po him, pjanisi screen recorded, në ashtarin ore zbëse që e këthen feel, po s'ka lidhje. Him në screen record edhe pe lypim rinorin. Tja shkruj, s'po di që shmi anis. Do na me këqyrë, mes me shkru, si kur one që shkruj, se edhe në film, mas ne që jam, one që o një prank. Po ja shkruj, haj, se one haj kur nuk shkruj. Haj. Haj, me një zemë. Shto? Haj. Shumë i bukër koke. Shumë i bukër kokë. Hajtë talojnë me që këtë që. Qështë pika pika. Okej. Ta është të këqyrim apë këthen Rinore. Prejsin që ta është dhe pak. Këqyrim. Oke, njerës që shpodo këtë Rinore, ku ka hi në fill, do me thonë, i pas ka interesu bol, shka po shkruj i këtë kosh. Oke, hoj, fëllë më. Pja shkruj pse atë pik pytje. Shrajpt, do më thonë, se di kush je. Okej. Jam. Une jam Flora Berisha, të kom pa të kapëllër në, shumë i bukër koke. Ta këqyrim, se do me thone se e kom pa e di që është i martun, e kjo pe këthen. A, mirë shumë felime, po zëra ka ma bon. Shami shkrutash. Së po di shami shkrutash. Ha, a kam shkru. Ajme. A jeton në Zvicër, së nësë kom shushe kom zërë. A jeton në Zvicër. Po te. Po edhe unë përbaj se... Më shkon qëtë po edhe unë
Po edhe unë ku ta mon. Ta shkuj ta mon. Ta këshyrim. Vyq bol për shkruj ka qysh s'kisha pas qef heq. Aj... Okej. Okay. Hala nuk është nëjë sen dishka serioze që kjo, do me thonë s'kën shka bona nervoz. Apo shkruj ma shumë ta këshyrim. Se ja nisa mu bo nervoz, për nese, vetë e dypa. Shka me shkru? Ta shkruj sa vjeqar je. Niste një ti. Ja shkruj e dhone niste një. Vish bol ke që pja shkun, që pja këtha në fil. A në foto po do kërsi 12. Hajtë ja qaj që të foto në. Pja shkuj si 12. Po dok na a Jo që to ma e madhe veç busti pas këtë fryne. Ku pi intereson këti a i ka kjo bust të fryne a se ka. S'po ti isha me shkru qëtash. Edhe pas kësyt e kaltërt. Atë pëlqejnë syt e kaltërt. Kaltërt. Edhe një smile dhe këshë. Kështu. Së bëllë kukë në nervës, po hajtë të krymë të në fundë. Edhe feel simple, ndo me thonë o ka donë me shru me ta. Sigurt vitsa është vete, munet, e unë të bu gati, se unë kërë të buna gati, lyna, e i bëj flokt. Kur nuk rrinë telefon, a e din. Po bukër. Së po di asë shka me shru. A donë... A donë me përvu boost Mia ajan Masi po jetoj që zvi Më përcë së ku shumë Po hajt halja kur gjo në isen s'ka shkru Dhe më thonë s'kam shka puna Vëpës Ha jo se po tut në që përthejnë Jo mos o tut ti se nuk shpërthejn. A, ani mirë, pra kem su me putë sa pali dhe thu sa hajgara o ka bën. S'ma merë me një që shkun këj kështu, veç sigur të të po hajgare. S'ti jo kam doke që o ka bën hajgare, po në është ta provokoj edhe pak. Ani pra, a ke mësu me puth. Shka mi shkru, pe tham, pe shkruj, hajde, mësëm, se... Hajde mësëm
të përshkoj. Hajde mësëm të. Ha, okej. Hajde të shka të shkoj që tash. A të shë një mëza këto me së zhë. Se zdu me qit naj problem. Ha, po një mëza i ka krejt pas vorta, po mu kon në kesh thirë dhejt tash. Do më thonë kjo pedika, une kër t'jom të bugot dhe me kësë si shok të sen edhe hajt për shfridzoj rosën, për ta këshyëm që tash. A një, së për di bësha me shkru, kune kër t'i shkru i ja, pet shtoj në ngu, si për s'ma këthej ke kur, e tash t'i e këthej edhe për me interesën pëse për këthen tash mesajët kër t'i shkru në dikosh. A, tash kuj, a i ja këthen. Tanave me sojin qështu a ajo ma e veçant najsen jo ty se ko ke bukurushe Rinori që shoka ka mdo këtë mua ka bën pak hajgare, sigur të so ka i rritë o ka bën hajgare, e këthej a mës e po të bëbën terrorist. Për shkuj po prej notë. Ta shta ngutës dhe shkaj. E mirë se ko kësi bombë. Për këthej edhe Të valla se bombje. Je të këqyën të është valla dhe. Së po di asë shama shumë se unë drej për valla dhe në qështë korë. Asë më kara më shku në i kuj, asë më kara me pa në i kushtu më shku që se sene. Do më thonë së pëdi shë më ja këthej, vish për ja këthej. Kja këthej, më së pëdi asë shë më këthej, se janë isa më bu nervës, për shkoj. Ha, ha, ha. Shumë fani koke. Një të kesh, edhe me zemra. A të vestër. Orë dhe në... Në nuk kom që shidok në unë e këti e njofshme kur unë e ku mërë këtë foto në internet. A mos e ki shoqe një farë njomëza. Njomëza grunë tonë, njomëza grunë tonë, a? Kazo që e di që ka gru. O kam thirë në telefon, shuni të shbona këshem të vogatim. Pesh? Hoj. A më në dhe që përgo dhe për ta? Shka? Për e në këndë. Unë jëm të ljë. Aha, të ljë. Shka mërë, se së pëdi shka ki? Ja, e të edhe jena. Shka? A të të më shkërë dhe kështë po më shkërë në i femen. Psa, të shkërëvi ty në i femen, a? Jo, jo, përë kësë më bashkërë në i femen, më këshkërë të... Jo, së të këmë shkërë. A, e do më be? Jo, së këmë nevoj me bo be për kësë sana. A, da, së të në gjabë e bënë e këtë rana. A, në më në i shka shpeqe për onë. Para sa ma bune një prang gati zëtë njëjtë. Eee, mirove që përho petën, a? Pse për hanu në jam të bugati? Ne, dhe e cëtë, jo në lëshë. Ani për një ovë në nëzdi që mune në ma bua petën.
Flesa e di jone. Shka. E po është anë ata. Shka më. Kështë vëmë shkënë. Kështë vëmë fejka kam. E më nënë që mundet mund më më rajt me 30 followers atë. Fejk. E pëse ti pe këthe mesajin? E, dita unë e lëshë. Jo. Filma ka marrë me anë. Jo, s'ta ka marrë me anë e hishë. Po, vëllaj, filma dita. Shumë më ki bo nervoza. Tash, kur sa më të besu më bërë sezonë për prank ashtu. Shumë më ki bo nervoza, ju kam një? Ajda, i ditën e mirë, sa i rronë shpegate. Jo, sa, mos më bërë më nervoz me akësuj në ajkuj. A më të shëgjim, sash? Ku, shumë më ki bo nervoz. Po që kilo që atë e duha. A sa më të mirë? Po. A i shpirë. A i të mirë. Qa, ajnë të qëtë tas një më dhe edhe. Ajnë qa. Tëngi. Ok, njerës. Ta shëm të ingjëzu me kamerin tjetër se kjo tjetra monal bataria. Më ka dështu prejnko. Këne me njën o kam bëzon që më ka dështu, se do më thonë e ka vrejt për fillimi që o prejnk edhe ka shkru në ashtabit se e ka dit që është prejnk. Qa po më gëzon, këne jam mërzit që mështë së më ka funksionu prank, ose për që e për kisha ditë që a kështë këthuj, ta mojnë. Po, shna shta mujnë a herë më nëzon ma mirë. Shpresoj që ju ka pëlqia petë si a petë, edhe ju e një konë si unë të i këqyrë mesajnët me pritje si unë që shkesh. Edhe nësi ju ka pëlqia, bëni një like, që si ju ka pëlqia një dislike, ose lene krejt. Edhe shkruni një komentet, që keni në Einstein e dini mu një muna shkru gjithë. Na bëni subscribe edhe zni ziljen, se zilja është shumë e rëndësishme. Edhe shihemi së shpejti në video në re. We love you! Mua!